Rishit e ditëve të fundit kanë krijuar jo pak probleme në fshatin Katundish të Kulcyrës. Rishqitja e dheut po rrezikon seriozisht 5 banesa në këtë fshat, të cilat kanë pësuar dëmtime serioze. Njësia administrative, pasi ka konstatuar situatën, ka kërkuar evakuimin e familjeve, por banorët kërkojnë që të ndihmojnë ekonomikisht, pasi nuk mund të zhvendosen, pasi kanë krerët e imta me të cilat sigurojnë jetesën dhe nuk duan të largohen. Në rrezik në Katundisht është edhe rruga. Janë atë shtëpi që janë në rrezik, po të shënë komplet. Dhe këtu nuk funksionon asnjë, përveç se kemi dhe kemi me vështirësi. Ne jemi në pritje, po ka në mbështetje ekonomike në qytetin e Lorës, në rregull spadën, në mundësi tona, po të mendim në bashkëtare, do të piqemi të rëhojnë vetën tonë. 5 familjet me rreth 24 antar janë strehuar aktualisht e bashkëshatarët, pasi shtëpit e tyre janë shpallur të pabanueshme. Situata sipas emergjencave është serioze. Rrëshqitja masive ka shkaktuar humbje të tokës bujqësore, emergjencë që nuk është parë prej vitesh. Bashkia ju ka mundësuar strehim në një hotel në Kulcyr, por banorët nuk kanë pranuar.